njeriu për njeriu. Po pse ndaj kafshës? Kjo tregon diversioni vërtet. Pra diversioni vërtet. Dhe përsëri do ta lidh politika. Kur ata i shërbejnë sistemit, ju thuren edhe lavde, siç ishte poezia që një kufirit Ismail Kadares. Për shembull, që e kafshon armikun e klasës edhe me dhëmbët e bardhë që zbardëllojnë, po. Kurse kur është besnik i njerëzve të mirë, i njerëzve që duan lirinë dhe që e ushqejnë, shiko se çfarë veprimit mrekullueshëm bën Afrodita. Domethënë një veprim për te qytetarisë, që jo vetëm e përgëzoj, por e admiroj thellësisht që ti sterilizosh, që ti çosh, është një impenjim që i takon atyre, po i takon pikërisht atyre që marrin këto fonde dhe i shpërdorojnë. Pra kjo do të ketë, siç e thash, do ketë një interpelancë dhe do kërkohet llogari 1më1 për gjithçka ka ndodhur. Madje dhe do bëja thirrje edhe ndërkombëtarëve pikërisht për këtë çështje, sepse e dim shumë mirë që fondet vinë kryesisht nga jashtë. Sepse e dim se në ç'formë ruhet dhe çfarë kujdesi ka nëpër botë. Europa, patjetër. Madje edhe kjo është shumë aspekt për të fokusuar. Do jetë shumë gallat nëse do kemi hetim nga Olafi për një çështje e tillë dhe imagjino të vi fundi dikujt nga një fakt i tillë. Sigurisht që është tepër ironike, por ja që na vi ka në ndihmë kafshët edhe për një moment të tillë. Për një moment të tillë dhe për të arritur një qëllim i cili i zbulon mënyrat. E kjo është më interesante, i nxjerr zbuluar. Afrodita, ku janë vendet më problematike sot dhe ku zonja Hermiona Hajdini është më aktive me helm? Tani zonja, unë s'mund t'i them zonjë. Po mirë, ligjërisht, kështu duhet të them. Po, mi ligjërisht, okej, për hatrin tuaj. Problemi që ndron kjo aktive, unë kam betë shokuar që kam pa këtë aktive në helmim. Sepse kjo ka zarat e vetë. Po, që ne del drejtori. Atëherë. Se kam bë mirë punën këta? Besnik e partisë. Mos është historia e Bërbardhës që çon gjatarin për ta vrarë. Po të tregoj diçka. Zonja është shumë hakmarrëse. Okej. Këtë zonjë them që e kanë vrarë gjunafet atyre kafshëve, gjunafi atit lekut i xhepit fëmijëve të mi, që kam çdo gjë nga xhepi im, se unë jam pensioniste. Sepse kjo zonjë, para 2 viteve, në tetor, mua më ka vrarë 22 qenë atës trejën e bashkisë. Kjo me Kosta Polerin, që më thanë kush janë, nga debatet që filluan, edhe më tha i djali, kush janë qenë që do marrë shti, dhe unë i thash, këta, 22. Kur kam shku për një javë për t'i marrë, qenë kanë të vëzhdukur. Prandaj unë u habita që si ka mundësi kjo zonjë ka dalë, por këtë e ka vrarë Zoti dhe kjo ka dalë aktive ke shkolla Çajupi, se kjo nxjerr zarat e vet në helmim, si në liçen, si tek te ish parku autobusave, ke sheshi Skënderbej, pa llogaritur fotografi që bëjnë edhe çojnë, por domethënë kjo ka zarat e vet që i punon që nxjerr. Kto e ka nxjerr Perëndia atë ditë, sepse 6 herë kam denoncuar dhe 6 herë më kanë kthyer çështjen mbrapsht që kinemek nuk kemi fakte. Tani urno zot një faktin e ke dhe mbas kodit të ri penal që këta kanë bërë, të 3 këta persona janë direkt për burg, se është vrasje me paramendim. Plus që ata janë për të shkarkuar nga e madhja që është kjo atje dhe deri tek punëtori i thjesht i strejes të bashkisë. Të gjithë janë vrasës, të gjithë ke shtrajtojnë.